Alptelecom do të zgjeroj hartën e mbulimit me internet të territorit. Drejtuesit Alptelecom dhe Motorola në shkruan sot marveshjen për furnizimin dhe instalimin e teknologjisë të telefonisë fikse dhe të lëvizshme për këtë qëllim. Zbatimi projekti tashmë ka nisur dhe deri tani janë 350 shatra të mbuluar me shërbimin e internetit. Ndërkohë, deri në fund të projektit do të jenë 1300 shatra që do të kenë akses në internet. Is a dream come true actually for Ne si Alptelecom dihemi krenar që përmes këtij projekti do të ndryshojmë raportin e përdorimit të internetit me zonave urbane dhe rurale të Shqipërisë. Ky përbën një hap të rëndësishëm në kuadrin e projektit Shqipëria në moshën e internetit. Ne kemi disa projekte të tjera që do të bëjnë më të arritshëm internetin dhe do t'i ndajmë këto projekte me publikun kur të jenë gati. Affordable broadband internet. Sipas drejtuesve të Alptelecom, projekti në fjalë do t'i mundësojë çdo familje apo biznesi të marrë një shërbim cilësor interneti pavarësisht nga vendndodhja. Gjithashtu, ky projekt pritet të rrisë cilësinë e shërbimit të internetit në shkollat e sistemit para universitar, edhe në zonat më të thella të vendit.